الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فالندريم يتقن الله عز وجل أتوه فالندروي مبيتين ديه مدى فوالي كركوي سلوات يتشون محمد صلى الله عليه وسلم فميدة ستي شوك وفتتي وذاكريت مسلمان وچون أكان پاسو ورا پاسو اندن يكين روغن محمد صلى الله عليه وسلم. Këtu poshtë jemi duke folur rreth 40 haditheve të Imam Nevevijut dhe në herën e fundit kena me diçka në fund tek hadithi i 8. Mirë po, aja që ka me të në fund, me të dhejtë në është prapë mbetet të gjërë, e po më të arsyeshme, ato që ka e kena postu i se të përgatitur në fund, lamë ato vishë këtë bëhën në liber në herë, inshallah. Kur bëhën në liber, ato e qesmi. Për shkak se tani me bon shumë zotit haditeve, nuk e kemi plan tani me onë në fund që ti 20 haditeve që kena nisë. Kështë që sot e nismi haditin e 9-tin në radhë. Haditi i 9-ti që ka të bu Imam Nevevijut, dhe hadite cilin në faktin nxjerr Buhariu dhe Muslimi. Dy koleksionet më të sakta të haditin, e nxjerrin këtë hadit. Dhe haditin jenë prej Ebu Hurajrës. Ebu Hurajrës. Dhe a i thëtë se... E kam dëgju pejgamberin sallallahu alaihi wasallam që thot: "Ma nehaytukum anhu fajtanibuhu." Çka t'ju urdhëroi për një diçka, kur t'ju urdhëroi pejgamberi më tha, kur fillimisht ta kur t'ju ndaloi për një diçka, largoni ju atij sendi. "Wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum." E kur t'ju urdhëroi me bën diçka, bëni atë çka unë ju tham me bën, sa të mundeni. فإنما أهلك الذين من قبلكم كثرة مسائلهم واختلافهم على أنبيائهم إذا نسان تدين سمهارت ين شكاترو بوبوي كوراتا كان بو بيتية شمتة تبانيوائشما إذا كوري كان كندرشتو پيغامبرة تتيرة كيونش كونكلوزة حديثة ذا حديثة پرفوندا مكاتش كو حديث أدريت فيول انزيري فيول اسشارم دن پورنا Para se me hinë hadith, e këna bon si regull këtu, me folë për transmitusin e hadithi diçka. E transmitusi hadithi kush kjo ka? Ebu Hurajra. Ebu Hurajra kjo sahabi i ndershëm, sahabi me vlerë të modhe, sahabi u i cili, nëse merë me janë gjeso hadithe, për shumë kanë të bu, filan sahabi u, sahabi që u është shoki pejgamberit, apo? Ai që e ka taku dhe i ka besu. Dhe ka vdek në besim kjo sahabi. Dhe kjo sahabi është nëse këshu krejt sahabit e pejgamberit. E që kur ka ndru jetë pejgamberit e selam në haqën e lamë të mirës, disa historian thëvinë se i kalon pejgamberin qatë moment jenë konë të fundit jenë konë 120.000 sahabi. Ose 124.000 sahabi. Kër i kalon. E nëse i të bën krejt sahabit, që ta shok të pejgamberit, mas shumëti, qka ka siel hadithë, mas shumëti për cilët janë nëzirë hadithë, është që kë, Ebu Hurajra, që na pak fjallë do t'i flosmi për të. Si e kam në Ebu Hurajra? Së zakonisht, sahabët, pjesa dërmuse, e sahabëve, emrin që shekan ashtu, ajo është pseudonim, lagab. Ndërsa, emrin është pak më ndërsh, si është emni i Ebu Hurajrës, Se Ebu Hurajra, adi që ka i bjenë për ty, Ebu Hurajra i bjenë baba i maqukut. Qështu i bjenë emri? Kënë literaturën islamet qështu njife? Por në baba i maqukut. Ndërsa në sens, qështu ka emri në bërtet? Emri në bërtet, djetarët përshkak se njifet me lagape, me pseudonime. Adi sa fjalli kënë zirë, tani për emri ti, diku janë zirë një 30 emre, kënë thonë. Kanë thonë, ja ka posë qështu, ja ka posë qështu, ja ka posë qështu. Unë e s'pi bikej. Pi bi veqa që me nduhe që është majsakt e emri ti. Cili, emri majsakt e është Abdurrahman ibn Sakhr. Abdurrahman ibn Sakhr. Kjo është emri sakt. Nëse ju pytë në kështë, po që ke Buhurajra, be Buhurajra, na në hëtbe ke po, se hëtë unë, ka transmitu e Buhurajra. Edhe këtu në fitim tash, ka transmitu e Buhurajra, qështu nifet. Se me bom i thonë, dikujt, e ka transmitu Abdurrahman ibn Sakhri, Thëtë për kam për fletë. Në ma, për fletë për ata hëgjëllarë t'ybe. Për hëgjëllarë për fletë atë thënë se për gjëmotë i thjeshtë se di nasë Abdurrahman ibn Sakhr. Masë e Buhurajras rahat janë. Ndërsa, a i në qështë. Kjo e ka posë e emrin edhe emrat e tje. Po ma i njuftë që një fletë e ka posë qështë. E ka
sjell Ibn Ishaq, një prej dietarëve që është të bu, ka të bu në histori, kur ka thonë për Ebu Hurajrën, ka thonë se, ka thonë vetë Ebu Hurajra, une në injorancën time e kom pas emrin ku kam qenë hale pa u bo musliman. E kam pasur emrin Abdu Shems. Abdu Shems, a di shkaj bjen, rubi i djelit. Rubi i djelit. Na nuk jemi rëbë të djelit, jemi rëbë të Allahot. E tha, në gjahiljetin tem, në injorancën time, e kam pasur emrin rubi i djelit, Abdu Shems, Ibn Ishaq, që ka të nësmetu. Ndërsa ta, kur hina në islam, e ndryshua Abdurrahman, rubi i Allahot. Arrahman është amën i Allahot. I gjithë më shirëshmi. E ndryshua ta. Bile me këshu realisht, në historinë e pejgamberit aleyhissalam, nëse na i shoki pejgamberit, kur ka hinë në islam, kur e ka pos në emën që emët e ka pos të keq, i ka thonë ndreje. Përsa nuk është marre. Nuk është marre, nëse njoni, selam, e ndryshon emrin e tij, e ka një emër të keq, për shembull, nëse njoni e thotone, e kam qit emrin, ja kam qit emrin djalit sipas Kur'anit. Ai ngrohtë din bën vakia dhe me lexu Kur'an, se për me lexu Kur'anin në arabisht në këtu nuk hoq patjetër. Bën iku kapazitë, nuk di tash sa. Vetëm se nuk hoq patjetër. Dhe ty e lexu, e ka lexu për shembull Khinzir. Arabisht, edhe në Kur'an e ka lezu. Ndërsa, ja kanë gjitë emnin djallit Khinzir. Kërë ka pyet një hoqë, si e kanë djallit? Ja, kam gjitë si në basë Kur'anit. Ha, qysh, Khinzir. La ilaha illallah, ka thonë. Po qysh mërë Khinzir? Ja, hoqë, prej Kur'anit e kam gjitë në Kur'an. Po, ati shkaj bjen Khinzir? Tha, jo, po Khinzir e shtu në derrit. Të ja pas kanë gjitë emnin djallit derrë. Vërësën se khinzir, po Allah ka përmenë khinzirin që mishi khinzirit, i derit është haram. E ka gjithë që të i ka shku gishti, edhe që tonë. Mi për është prej etikës islame, ka herë obligative, kur është emni që shtu, me ndru, fëmis. Me ndru. Edhe nuk këtë keqë e kërgjën. Edhe kë Ebu Hurajra e ka ndryshu emrin. Prej rubi djelit, e ka bon rubi Allahot. Emni shtu e ka ndryshu. Po tani tha Ebu Hurajra në që këtë transmitim në Ibn Ishaqut. Po pse tha, unë tha tash po quhna Ebu Hurajra. Pse? Tha, njëherë tha, e takova tha një maqëk në një mos në rrugë. Tha dhe e mora mosën, edhe tha vënuva në qitë pjesën të mantilës, e vënuva, edhe u sheva pak. Kur unë pon të tjere se, që dhëmë u sheva edhe shushim. Në fakt me i dha mosës u shim, është pëlqyme, nuk o kur gjo. Dhe pejgamberi unë Muhammed, sësëm, në hadithet e tjera, na ka kalzu që një grue ka shku në gjehnem, veç pëse së shqil një me një mocë. Veç pëse e ka lidh mocën, se ka lon me hongër prej gjallajsave të kështë ka i hanë ushimit e veta, edhe nuk i ka qit me hongër, edhe e ka lidh në gjehnem ka shku. Po kalzën për një gru tjetër, e cila ka qenë edhe lavire. Allahu e ka fal, kërejt e ka fal, dhe kam shiru për në gjenet me qu, veç pëse një qenit i ka dhonu i. Kështu që, mosën, edhe nuk është e ndyt moca, se në fakt qeni me të prejk, me bëmë të prejk qenit në tesha me ljargët e ti, me qatë tesh zban mu fal. Si pas shumicës. Me qatë tesh zban mu fal. E qka me bo, dhe të me ndru teshen. Përshëta, do për shkak të çimojnë do edhe djemtri kështu, mojnë do çan do bubicë, çka na tha, e mojnë që është ndur, ata krenuan me to, bën vaki edhe falet i ngroti. Po ai nuk e di që ai çan atë hahet me çet gun edhe ja lepin teshin e tij. Ai nuk e di që span më fal me ato. Namozi nuk pranohet me kom e vedi, e? Namozi si pranohet. Në çorta gji? Ndërsa mosën ju, mosën që të në kryen në gjëksë maja ka dush, nuk ka problem për mosën. Ndërsa e Ebu Hurajra tha, unë e mojta i dha shushim qësaj mosës, për që ta thënë, thënë, bo baj ma qukut. Muaj. Po i her tjetër tha, Ebu Hurajra, unë e ta kam qenë edhe bari i deleve. Edhe vetë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka qenë bari i deleve. Dhe, ju shmoj, dhe kërejt pejgambert. So interesant është. Kërejt pejgambert e Zotit kanë rujt dele. Dhe kohë rëtësi që shumë të apse me rujt dele. Se njeri ju, e kam pas përmendikon, kur t'i vjarën në nështë ashtu më hënez, se njeri ju,
kur të mirët me një kafsh ma shumë, kur të mirët me qatë loj kafshe, fillan me marë tiparet kafshës. E qartë? Fillan. Nëse njoni mirët me dele shumë, delja është but e veçantë. Është bak but e veçantë. Janë pak maturta, besa janë, shme thonë, kokat ndryshme. E kje i ndihman ati të një thirësit. I ndihman ati që i tret njerëzit fej, edhe pejgamberve. Është mësu me nejt, edhe është e but, merë pak tipare si në të but, më posë pak ma i urt njëriu. Ata që i mirë me dhi, ata që i mirë me dhi, dhia, kush ka po, edhe që kush i një atu, atu, edhe më bo me hinë atë katër në tyre, shkaj dhe në groshtë në tyre, jo, po, në ohëri në tyre me hi, bëva kja e në shpinë gjumët, së në rrimë një venë. Edhe një njëri që mirë, zakonisht me dhi, e kopët atë tipore, si zakon me një venë. Po nëse njoni për shambull mirët me kuaj, kuaj, nëse keni po kështë, në ju, halakat një, njerë që mirën shumë me kuaj, kuaj në përgjith janë me ndjemdhaj, krye lartë. Edhe ata që mirën me kuaj, edhe ata kënë me morë tipore, që më bu pak ma krye lartë. Ndërsa pejgambert e zëtit, pejgambert e në kakadzu, në hadit të vërtej që kërejt kanë qenë bari, kanë rujt dele një kuaj. Edhe vetë mame sëmë, por edhe kjo Ebu Hurajra, ka rujtë të tënë e këmë rujtë dele, dhe të pasaj e kam posë një modë që lujshë me tonë ka pak. Ju pse ka posë shumë ku, për në atë ku kjo fletë për fillimin, lujshë ka i tërë me atë modës, e që s'kotë ndalua, atëherë të mu mundjit emni Ebu Hurajra, baba i maqukut, baba i modësës. Kjo është arsyeja. Kur ka hinë islam Ebu Hurajra? Ebu Hurajra, kër i ka posër 28 vjetë, ka orë me një kabile prej Dausit, prej Jemenit, fisit Daus prej Jemenit, ka pas orë me ta bashkë në kuhën kër ka qenë shlirimi Khajberit. Në histori e ka zonë a kjo flitë, kër flitë për pegamesëm. Në shlirimin e Khajberit, erdhë Ebu Hurajra me një kabile të fisit Daus, edhe e pranoj islamin tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ndërsa Ebu Hurajra ka nejtë shumë me pejgamberin sallallahu e kështë në kalzu një ngjarje pak edhe për nanën e Ebu Hurajres, edhe për nanën e Ebu Hurajres, për nështë aminu në të ati kam shumë të vëgël. Por më rëndësi, e boni, kur u bon hijjireti, pas hijjiretit pejgamberit sallallahu kërejt kur u bon shlirimi Khajberit, qatë herë pranë islamin, dhe ku ta këshyrë realisht me këshyrë historiku në Ebu Hurajres, nuk dënë të thotë që ka nejtë 50 vite me pejgamberin. A hadith e ka pru ma shumë se, jo ma shumë, po nëse i numëran, këtë 24.000 sahabi, ose 124.000, ose 120.000 sahabi, nëse i të bënë, gjdo njonin veç e vetë, cili ka transmitu mas shumëti, që ka pru hadith e është Ebu Hurajra që kë. Transmitu si shti hadith e që na, po i thuj na. Po e thujnë në përton. Ndërsa, ju që ka nejtë ashtë një 30 vjetë me pejgamberin, pak vjetë ka nejtë, shumë pak. Kini me ponë që vëllën deshën ashtë, së pak vjetë ka nejtë, edhe pasaj, sa interesum ka qenë që baba, jo, nona, prindi me tjarë me thonë, se për nona flitet, sa interesum ka qenë që prindi i Ebu Hurajras mu bo musliman, e që në mesin tënë, ka njerë që shumë pak i interesën kje qështje, si interesën prindi a është praktiku si fejes, apo nuk është, aja kod vetën, unë e kam timen, ti për prindin do të në të ditë kërit metodat që të silën kukën tënde, edhe në kukën e atyre që ki rejthit, që ti opina idet mirë, për me dhonë, ose me të rëgu rrugë, prindi tanë për më bo musliman, keni me vrejtë se Ebu Hurajra, sa interesum ka qenë për më bo prindi i ti, apo nëna e ti më bo musliman, pasaj, kini me vrejtë, a më këmë bejtë për në tarënën, se minuta shkunë, kini me vrejtë se sa i interesum ka qenë Ebu Hurajra kë, për që dijen që na e flasmi tash. Sa i interesum ka qenë, so dijet ma dhe ka posë, edhe sa ka vlerësu dijen, që shë ka lanë dënjon krejtë, vishë për me morë dijen, edhe të qirët, në sholla në besin, për në herën ashme më rëndësi, e nisëm hadithin e nantën më radhë, u lëpovli hedha, astagfirullahi li ve lekum.